Gjykata për krimet e rënda shpallë të pafajshëm Suel Çelën, i akuzuar për përplasjen e mjetit të policisë tek tregu agroushqimor në Elbasan në vitin 2017. Për këtë ngjarje, Togat Ezeza ka dënuar me 6 vite burge Nea Bekteshin dhe 5 vite burg Lemen Xhaferrin. Sipas gjykatës, prokuroria nuk ka arritur dot të provojë me prova të qarta përfshirjen e Suel Çelës në ngjarje në tregun agroushqimor në Elbasan. Togat Ezeza shprehen se provat e gjetura në automjetin tip Audi nuk tregojnë nëse Suel Çela ka qenë ose jo në momentin e ngjarjes në mjet. Trupa gjykuese kryesora nga Klodian Kurushi nuk është e bindur për fajsinë e Suel Çelës, pasi edhe dëshmitë e dhëna nga ana e punojësve të policisë përpara gjykatës kanë thënë se në makinë ishte vetëm një person, e ndërsa njëri prej policëve përjashtoi pikërisht Suel Çelën. Sipas gjykatës, të gjitha provat tregojnë se Enea Bekteshi ka qenë në makinën Audi i vetëm dhe ka gjuajtur në drejtim të efektivëve, por pa ndihmën e askujt, gjë që përjashton akuzën e grupit të strukturuar kriminal. Prokuroria për krimet e rënda kishte kërkuar dënimin e Çelës me 7 vite burg, me argumentin se ai ishte në drejtim të mjetit Audi, ndërsa Enea Bekteshi ishte pasager. Në makinën Audi është gjetur një puro e fikur, nga analizat e ADN-s ka rezultuar të ishte Suel Çelës. Prokurori rënditi dëshmi, pamje filmike dhe rezultatet e ekspertimeve për materialet biologjike të gjetura në makinë, si prova kundër të pandehurve. Këto tre persona u akuzuan se me 18 shtator të 2017-ës në hyrje të tregut agroushqimor kanë goditur makinën e policisë, duke vënë në rrezik jetën e zëvendës drejtori të qarkut Gjergjo Shafi dhe disa oficerëve të tjerë.